Unë njohët me arrestimin e klientit tuaj dhe pse ka ardhur ky arrestim për herë të dytë? Aktualisht ndryshe nga kërkesa që ishte paraqitur Komisionit të Mandateve dhe Parlamentit të Shqipërisë, sot çuditërisht jam ende i befasuar, ku përveç ajo që dihet që ishte për një vepër penale që ndodhur në shtetin belg me vrasje me paramendim, në urdhë ndalimi, gjë që nuk lejohet për rastet e parashikuara nga ndryshe nga urdhri ose nga kërkesa që ishte bërë Komisionit të Mandateve, aktualisht në datën 1/4, pra ditën e djeshme, nga ana e IDKP-s është depozituar një kallëzim për pastrim produkte dhe për deklarim dhe refuzim për të deklaruar në lidhje me pasuritë, në lidhje me personat publik të cilët janë dhe detyruar të deklarojnë pasuritë e tyre. Është një nonsens, mua më duket që në momentin e parë që organi procedurës nuk mban dot në këmbë atë çfarë ka regjistruar procedimi penal dhe ndryshe nga urdhri ndalimit ose kërkesa për heqje lirie dhe për arrestim që i bën Parlamentit Shqiptar, sot çuditërisht shikojmë dhe dy vepra penale të tjera, të cilat nuk lejohen të shkruhen në urdhrin e ndalimit pa miratimin e Parlamentit. Kjo do të thotë që ne mund të shkojmë me disa akuza në gjykatën e lartë, nesër ose pas nesër, mjafton të rëmbejmë një atër që të caktosh masa sigurimi të tjera për në lidhje me procedimin penal nuk ka asnjë veprim të kundralishëm, sepse organi procedues mund të caktoj për disa vepra penale masa të ndryshme sigurimi, por në rastin konkret, për një urdhër ndalimi nuk ishte pse të ngutet organi procedues, mbasi kishim një masë sigurimi arrest në shtëpi dhe me të ruajtur me policë dhe nemi 253 kodi procedurës penale e shprej qartë vetëm në moment kur ekziston rreziku ikjes. Të quajmë që në një person ka i detyrim për ndritur në banesën e vetë me masë sigurim dhe arrest fitë dhe nga gjukate lartë dhe me punojës policie dhe të ekzistoj kjo rrezik, mendoj se është një rrezik imaginar dhe jo real. Rreziku duhet të jetë i provuar që të mundet të ekzistoj kjo rrezik dhe jo në momente që ti je në ambjendet e shtëpisë i rrotuar me punojës policie që nuk ka asnjë rrezik ikje. Ndërkohë që deri këto momente ne kemi qenë shumë të qetë, kemi pritur, ne nuk e dinim sepse ndërsa Parlamenti javën e parë dha leje për arrestim për një kundravajtje penale, jo për një vepër penale për cilët dyshohet se e ka kryer klienti im, të cilët parashikon ka marrë dënime mbi 15 vite e burgim. Por është një nonsens që një çështje që është në gjykim në shtetin belg të fillojë hetimi nga e para. Nuk ka logjikë juridike këtu. Mendoj se kësa radhe prokuroria përgjithshme e nxituar duke e kryer çdo lloj parametri, mendoj që çështja ka dalë jashtë kuadrit ligjor. Këtë them me bindje që ka dalë jashtë kuadrit ligjor, për arsye se nuk mundet të ekzistojë asnjë lloj rreziku për aq kohë sa ka një masë sigurimi të vendosur nga gjykata e lartë. Cilat do të jenë procedurat që do ndiqni deri tani? E para një herë ne duhet njihemi a ekziston një urdhër ose çfarë materiali ka ardhur nga shteti belg. Ne ishim në komision të mandateve në Parlamentin e Shqipërisë, edhe sot që është bërë urdhër ndalimi, deri në këtë moment ne si mbrojtje nuk kemi njohur me asnjë urdhër ndalimi ose dokumenta shoqëruese që mund ta kenë shoqëruar qoftë nga Ministria e Drejtësisë apo nga zyrat e Interpolit. Kemi disa numra dhe data këtu në urdhën e ndalimit, të cilat për efekt hetimi ne nuk mundi deklarojmë, por që unë nuk e imagjinoj dot që të shkojmë nesër në gjykatë lartë ose pas nesër të realizojmë një mbrojtje ligjore pa parë asnjë dokumentacion që është kundra klientit tonë. Mbajtja sekrete e këtyre, jo vetëm nesër në mbrojtje, por edhe deputetëve, e ktheu Parlamentin në noteri. Parlamenti Shqiptar nuk është noteri që të legalizojë çdo kërkesë që mund të vijë nga prokuroria dhe pa shoqëruar me dokumentacionin përkatës. Zoti Vishë, për çfarë deklarate bën fjalë kallëzimi i DTKP-s? Ende le të themi, ai ka bërë klienti juaj deklaratën? I ka bërë të gjitha, i ka bërë të gjitha, e ka plasuar formularin, është shumë i saktë në deklarimin që ai ka bërë brenda afatit ligjor. Kemi ngelur të befasuar pasi në urdhër ndalimi prisim atë çfarë autorizimi kishte dhënë Kuvendi i Shqipërisë dhe sot na dalin dy vepra penale të tjera, pastrim produktesh që parashikohen nga ne 287 i kodit penal dhe refuzim për të dëshmuar që është nuk dim çfarë themi se kemi ngelur shokuar. Lidhet asgjë për çfarë ka ndodhur shtetin belg apo çfarë kërkon Belgjika? Vetëm akuzat, akuza për vepra penale që janë regjistruar në regjistrin e njoftimit vepra penale, deri tani në këto momente nuk kemi njohur me asnjë provë. Drejtoni gjykatës kushtetuese, ju keni folur në javën që shkoi që do t'i drejtoni gjykatës kushtetuese për shpallur nul të temja të votim të parë të parlamentit për deputetë. Besoj që ne jemi duke marrë proces verbalin e Kuvendit të Shqipërisë për lidhje me deputetët që kanë votuar, të cilët janë në kundërshtim flagrant me papajtueshmëritë theksuar, pra të cilët ata që kanë dëshmuar në prokurorinë për krime të rënda kundër të mbrojtjes prej nesh,
deputetit Froku, nuk mundet në mënyrë logjike dhe juridike morale të votojnë në parlamentin shqiptar. Në lidhje me çështjen e parë, në lidhje me çështjen e dytë, të gjithë deputetët e Shqipërisë nuk ka asnjë papajtueshmëri për këtë punë. Ne e thamë edhe mbledhja që u drejtua nga zoti Meta ishte e lishme, nuk kisha asnjë papajtueshmëri në rastin konkret. Mendoni se ka tendencë politike në momentet që jemi dhe ne sot jemi tepër të çuditur, sepse ndryshet nga ajo që çfarë kërkohet parlamenti shqiptar për një vepër penale të shtuar të kryer në Belgjikë. Çuditërisht, unë në dorë kam dhe 3-2 vepra të tjera penale të cilët do mundohet organi akuzës të kërkoj gjykatës të lartë sa më shumë, do i paraqesë sa më shumë vepra penale që dyshohet se i ka kryer klienti jon, por me të vetëm qëllim për të rëmbyer ndonjë masë të sigurim, por të jeni sigur që nuk ka për të arritur. Faleminderit.